nuk u pranua në spital për shkak të koronavirusit, humb jetën këngëtarja e re. Një këngëtare e re në moshë, vetëm 28 vjeçe, ka humbur jetën në Britaninë e Madhe. Ema Panas shkoi dy herë në spital, por u refuzua që të trajtohej për shkak të koronavirusit. Ajo vuante nga endometrioza dhe u gjet pa shenja jetë në banesë në juglindje të Londrës nga baba i saj. Në korrik të 2020-s, asaj u anuluan dy takime në spital për shkak të koronavirusit. Vllai i emës Sebastian Panas i tha hetuesve se vdekja e saj u lërin si një dështim i shërbimit mjekësor.